nuk kemi marrë ofertë në vitin 2021, kemi siguruar vetëm 1.000 ton në gjitha të shpalje, pra në 3 shpalje, vetëm 1.000 ton janë siguruar. Nuk morëm oferta në vitin 2021. Në vitin 2022, në fillim vit, ne kishim kërkesën prapë për 10.000 ton grurë. Dhe në këtë përpjekje, Departmenti Rezervës Shtetërore, duke i pasur edhe lehtësirat nga qeveria për të negociuar direkt, për të kontaktuar direkt, me që nuk kishim mundësi në kohë lufte, kur filloi edhe lufta, nuk kishim mundësi edhe të sigurojmë me oferta dhe me thirrje, por më rëndësi ishte siguria shtetërore, ishte siguria e popullit ton për të siguru rezervën në kohën e luftës së Ukrainës.